E trisht në Tiranë u aksidentua ditë më parë ndëron jetë në spital 19 vjeçari. Një lajm i hidhur, Gledi Zefi 19 vjeç, i cili mbeti plagosur rënd ditë më parë në zonën e Selvis në Tiranë, ka ndruar jetë në spital. Ngjarja ndodhi paraditën e 24 shkurtit pas një përplasje mes një automjeti dhe një motori ku udhëtonin dy të rinj, Gledi Zefi dhe Abdurrahman Bollati, të cilët u transportuan me urgjencë drejt spitalit të traumës, ku gjendja e 19 vjeçarit u raportua kritike që në momentet e para, ndërsa njeriu tjetër raportohet se ndodhet në gjendje më të stabilizuar. Gledisi nuk ka arritur të mbjetoj plagëve të mara, pavarësisht trajtimit mjekësor gjatë këtyre ditëve. Sipas njoftimit të familjarëve, ceremonia e varrimit është zhvilluar ditën e diel në 1 mars në orën 11:30, ku i ndjeri është përcjellur në banesën e fundit në Varrezat e Sharrës, ngushëllim e familjes.